për Sali Berishën mban në pushtet Edi Ramën. Zot Basha, duat ngjelëm edhe një herë statusi ligjor i grupimit tuaj. Nëse për shumë arsye nuk arrin që deri para zgjedhjeve pra të marrë zgjedhje përfundimtare çështja në gjykatën e lartë. Pra mund të jetë vonesa siç kemi parë e vendimit të gjykatës lartë siç ka ndodhur e kemi precedent 2 vite. A ju do të futeni në listë për të kandiduar me një nga partitë aleate apo keni një alternativë të tretë ndoshta pa për të qartësuar në lidhje me këtë pjesë? Në një mënyrë apo një mënyrë tjetër. Pra me një formacion të ri politik dhe ose me një aleancë të partive ekzistuese të harkut opozitar euroatlantik, ne do të jemi alternativë e pranishme dhe konkurruese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sot i Basha do ta zhvendos temën tashmë. Ditën e djeshme Gazmend Bardhi është bërë publike një kërkesë e tij për tu azën Karrigen që keni në kuvent. Keni një koment për këtë dhe ka pra ju ka hequr juve dhe ka afruar flamur nokën. Çfarë komenti keni për këtë? Shiko. Për fat keq këtu ka rënë këtu në këtë nivel të mjerushëm ka rënë niveli i debatit politik. S'është as debat politik, ky është debat për Karrige. Kjo është e qartë që ka qenë motivi, frymëzimi shumë prej tyre prej fillimit. Kjo është e arsyeja madhore e divorcit. Sepse ne këtë betejë e nisëm për Karrige, e nisëm për një kaos e cila mishronte pritshmëritë e qytetarëve shqiptar, jo për riciklim, as për Karrige disa deputetëve, por për ndryshim. Kështu që këtu nuk ka asgjë të re dhe asgjë impresionuese, vazhdon sindroma e Karrigeve, sindroma do të përforcohet edhe më shumë, sepse ata që sot i thon vetes Partia Demokratike përbën nga dy grupe, grupi i parë është Sali Berisha me të tit, që e bën qartësisht të betejë për ta përdorur Partinë Demokratike si një bunker për të mbrojtur veten e vet, familjen e vet, tarafin e vet nga SPAK në pazar me Edi Ramën. Dhe grupi tjetër është një grup njerëzish të cilët për Karrige e nisën dhe për Karrige e vazhdojnë. Sigurisht ditën i kapin komplekset e natës. Natën pasi vërshon whisky ngren dolli për fundin biologjik dhe politik të Sali Berishës dhe me mendjen e tyre e shohin veten në radh për suksesion, ditën bëjnë gjeste servilizmi për t'i si më thënë demonstruar besnikëri në funksion të Karrigës, se duan Karrigën tani, duan dhe Karrigën më pas. Pra këta janë njerëz që kanë humbur çdo sens lidhje me realitetin, me qytetarët, me votuesit e tyre në 2021-shin, apo me qytetarët që me drejt presin një alternativë ndaj kësaj qeverie të kalbur në palc, të korruptuar dhe të inkriminuar. Këta janë njerëz që ngritën kartonat për të liruar të korruptuarit e Edi Ramës. Pse e bën? Për Karrige. Kështu që këtu nuk ka asgjë të re, është vazhdimi i mjerimit të tyre që do të vazhdojë, do të thellohet me sukses të plot deri në fundin e merituar. Edhe një pyetje për ta shtuar, a do ta pranoni Karrigen e re nga fundi i rreshtit? Faleminderit. Pa, siç e thash, këtu kemi një ndarje botëkuptimore me të gjithë këta njerëz. Sepse çdo vendim, çdo hap, gjithçka që un kam ndërmarr personalisht, por edhe në përgjithësinë e besuar nga bashkëpunëtorët e mi, por dhe çdo hap dhe çdo vendim i bashkëpunëtorëve të mi në parlament dhe jashtë parlamentit nuk bëhet për Karrige. Nuk bëhet për Karrige. Ti ishte për Karrige, kishim vënë dyrin kësaj pune dhe kishim vazhduar jetën tonë, e cila edhe para politikës ka qenë shumë më përmbushse se sa e gjithë tyre karrigexhive bashkë. Por ajo që na mban betejë është një angazhim ndaj demokratëve, ndaj opozitarëve, ndaj qytetarëve në tërësi, të cilin nuk mund ta braktisim, sepse ajo do të ishte braktisje dhe tradhti e interesit publik. Tradhtarët e interesit publik tani shquhen qartë. Ata që më akuzonin mua për vite më rrasit shitur të Edi Ramë, do një që ishin vetë shitur të Edi Ramë, nga Sali Berisha, me shok, që lirojnë të korruptuar të Edi Ramës, që qimentojnë pushtetin e Edi Ramës me ndryshimet në kodin zgjedhor, dhe tani po bëhen gati për fazën e fundit, që ua kam thënë disa herë, të goditjes së strukturës posaçme antikorrupsion. Lajmi mirë që hesapet i kanë bërë pa hanxhin, pa njerëzit që janë apo duhet të jenë zotrit e vërtet të fateve të vendit. Dhe këtu detyra jonë është enorme, është gigante, sepse ne duhet parashtrim në këto kushte të mosbesimit total ndaj këtij llumi politik, ndaj kësaj shkrirje të interesave të qeverisjes me opozitën, një alternativë të besueshme. Si në ofertë, ashtu dhe në ekip, kjo është detyra jonë. Duhet ta bëjmë këtë detyrë shumë mirë,
do të ashtrim anë mban vendit, sigurisht në fund është përgjegjësia e qytetarëve për të votuar, nëse do duan të vazhdojnë oligopolin apo duopolin Rama Berisha, apo do duan me vërtet të hapin rrugë një ndryshimi real për veten e tyre dhe familjet e tyre për Shqipërinë. Zoti Basha.